Në fshatin Balindoll të komunës së Gostivarit është ndërtuar një park I ri në kuadër të cilit edhe një kënd lojërash për fëmijë. Projekti në fjalë vjen si rezultati bashkëpunimit të mirë në mes të komunës së Gostivarit, bashkësisë lokale të këtij fshati dhe banorëve vullnetar e human. Kështu deklaroi kryetari I komunës së Gostivarit Arben Taravari, I cili me bashkëpunëtorët e vet sot vajti në këtë vend banim për ta parë nga afër rezultatin e punimeve që janë bërë atje. Ai nëvizoi se në këtë fshat paralelisht po punohet edhe në disa projekte të tjera, ndër të cilat veçoi ndërimin e gypave të azbestit me gypa të rinj tek ujësjellësi. Erdhëm ta shohim një park të cilin e kemi premtuar prej në zgjedhjet lokale të vitit 2017. Dhe me e thënë sinqerisht këtu një pjesë të investimit është e komunës së Gostivarit, por një pjesë gjithashtu e madhe e konsiderueshme është edhe punë, mund dhe sponsorizim prej njerëzve të ndryshëm të cilët I ka organizuar vetë bashkia lokale dhe zotrit e fiku dhe vërtet duket parku duket I bukur me një lojtore për fëmijë, me ndriçim të mirë, me ulse, me gjitha elementet që I kërkon një park. Një vend banim, kështu që disa bashkësi lokale të cilat funksionojnë mirë, sikur që është rasti Balindollit, vërtet tregon suksese në fshat dhe ka kënaqësi edhe prej vetë qytetarëve të cilat jetojnë në këtë vend banim. Kemi edhe do investime tjera që momentalisht I bëjmë në fshatin Balindoll, konkretisht punohet për ujësjellësin ku aktualisht sot derisa bisedojmë ndrohen gypat e azbestit dhe vendosen gypa të cilët nuk janë të dëmshme për shëndetin e njerëzve. Drejtori ndërmarrjes publike për parkingje dhe gjelbrim, Bekim Çelebiu, tha se sipërfaqja e këtij parku të ri është 2800 metra dhe se brenda tij është vendosur këndi për fëmijë I pajisur me lojra. Kjo krahas gjelbërimit të hapësirës, ulseve, ndriçimit dhe pjesës dekorative që është realizuar në park. Sipërfaqja e parkut në fshatin Balindoll është 2800 metra. Ne si ndërmarje në bashkëpunim me komunën dhe bashkëpunim me kryetarin e pasurisë lokale zotit Fefikun, kemi bë pjesën e gjelbrimit, investimi jonë dhe pjesën ndërtimore është bërë në bashkëpunim me banorët e fshatit Balindoll, që të kanë ndihmu dhe ja sot jemi këtu për të apëruruar këtë park ka shtu bukur me lojna fëmish, me ulse, me drujtë të mbjellë, me gjelbrim edhe me dy rrethe të cilët I kemi bë ne si ndërmarje dhe I kemi zbukuru. Ndërkaq, kryetari I bashkisë lokale të fshatit Balindoll, Tefik Nuredini, e falenderoi komunën e Gostivarit bashkë me ndërmarjet komunale për gatishmërinë që shprehin për ta ndihmuar çdo iniciativë të banorëve në këtë vend banim, çmoi lart edhe kontributin e banorëve që nuk ngurojnë ta ndihmojnë në çdo projekt që realizohet në dobi të fshatit. Jo veç parkun që e kemi bën në fshatin Balindoll, veç shefët, janë të kënaqur gjithë. Kemi fëmijë shumë që na vijnë edhe pish qyteti, pi fshatnave tjerë. Pas se 100 ditë në tërmanë të që duhin, jemi shumë të naqëm për parkun, po jemi të naqëm shumë edhe rrugën që ku duket që regulohum ke ora rrugën, njëte në atë kishin rrezik mit, kishte do vendese që vërtet ishin rrezik. Taravari paralajmëroi se në Balindoll do të bëhen edhe projekte të tjera gjatë vitit 2021 dhe për të njëjtat kanë zhvilluar takime me qytetarët për të marrë nga ata mendime rreth prioriteteve që kanë në fshatin e tyre.